Gjithë dhe mirë se vjen në këtë video, më shkërku një pyetje sa përket pluginit WordPress Automatic Plugin. Çfarë do thot me këtë plugin? Me këtë plugin mundesh me automatizue komplet websajtin tuaj që të postoj postime në orë, në ditë caktuar të mos se vazhdimisht juve. Pra, posa të instalohet kjo plugin në websajtin WordPress, pastaj dhe më thonë ti mundesh me kriju një kampanjë, pas që krijon kampanjën, ajo do të shkojë automatik dhe mundesh me pauzu, me ndalu, me vepru dhe mos si pas dëshirës tuaj. Me shkërku kjo video që hapë mbaso me ta spjegoj se si, prandaj do ja filloj. Spori dhe më thonë shkojmë gjithmonë tek admin area, edhe pas jemi kyçur, shkojmë në plugin edhe add new, pas ta shkojmë në upload, browse, edhe gjejmë pluginin. Këtë rastun e kam verzionin e fundit, siç e shihni domethënë këtu, ky kushton diku $30, por nëse bën disa kërkime mundesh me gjetë edhe forës, nuk është problem. Për shembull, vetëm e shkruani këtë pluginin këtu, edhe në fund fore në u l e d, edhe gjejmë domon pa asnjë problem me mundesh me instalu. Ça do thotë që nuk ka nevojë ndonjë serial key apo gjëra tjera që me aktivizu këtë pluginin, është për gjithmonë key atë plugin. Ok, pasi që dhe me thonë shtypëm këtë dhe install, kjo instaluat, fund fori dhe me thonë vetëm thot activate. Në momentin që aktivizon, kjo dhe me thonë shfoqet këtu, automatik. Nëse shkujmë, spori dhe me thonë gjithmonë shkojmë në settings, është jashtë zakonisht shumë e rëndësishme, edhe në vore qa dëshiron të publikosh ti. Kjo plugin e është jashtë zakonisht shumë e famshëm, edhe mundesh me kombinu apo me bo lidhje me disa prej rrjeteve sociale. Në këtë rast për shembull, nëse je si Amazon Affiliate, me ta dëshiron që të publikosh vetëm domethënë produktin nga Amazon drejt drejt në website, edhe pasi që dikush e blen apo klikon produktin në websajtin tuaj, shkon në Amazon e blen atë, ti merr përqindjen tuaj. Kjo është ajo, por gjithmonë duhet më shtu, dhe më thonë, Amazon Associated ID, këtu i merë, dhe më thonë, në logarin tuaj Amazon si affiliate që je, pas taj e keni Amazon Access Key, Secret Key, gjitha këtu. Në momentin që keni kalu gjitha këtu, e shtypë me vetëm Save Changes. Nëse dëshërën dikush të apërdojnë ClickBank, mundin edhe me ClickBank, dhe më thonë, bëm postime ndryshme nga ClickBank, dhe në fund fore gjithë mund është një link, është postimi i lidhur si affiliate, dhe më thonë që ti të fitosh nga çdo blerje që ti kosh bën. Ezina Articles është jashtë gënë shumë një website i famshëm, nëse dëshiron në mundin e prej atyjet, po në do gjenë një mënyrë tjetër më të mirën që të përdorim RSS feeds quen, apo RSS feeds, edhe do t'i spjegoj dhe mon si ta bëjmë këtë. Por, si fillim, vetëm mendova që t'ju tregoj sa për këtë plugin. Pastaj keni edhe Best Spinner Settings, ku do thotë që kjo nëse artikullet kopjuhet 100%, nëse bleni ju key për këtë, ju jepen domethënë username dhe password, atëherë kjo mënyrë automatike postimin para që më publikue e bën spin. Edhe këtë plugin mundin me marr, domethënë është WP apo WP Spinner. Edhe e gjeni, edhe vetëm shkruani null, pastaj edhe e gjeni domthonë edhe forest edhe këtë mund ta bëni ashtu. Çfarë do thotë që edhe ai plugini duhet të instalu, shkoni në settings, i bëni setup atu edhe domthonë është i gatshëm, edhe këtu dy pluginat bashkëpunojnë me vetë dhe ja bëjnë gjithë artikullet spin. Spini quhen domthonë i rrotullon apo i ndryshon fjalit që ta bëjë një artikull unik që mos duket i kopjuar nga një artikull tjetër kështu me radhë. Pastaj nëse keni fotografi e gjëra tjera, domethënë çoft profilet tuaja apo diçka tjetër në Flickr, atëherë mundesh API key prej Flickr edhe save changes, domethënë mundesh me postu fotografi drejt për drejt në websajtin tuaj vetëm nga ky website që është jashtëzakonisht shumë i famshëm. Pastaj shkojmë në eBay, prapë nëse je affiliate me eBay, atëherë gjithmonë API ID edhe campaign ID edhe në fund fori të mos save changes. Nëse në diçka nuk e keni sigurt, nuk është problem, this tutorial vetëm klikoni e shiqoni vetëm se si bëhet kjo. Poshtë this tutorial për këtë lloj kampanje edhe tregon të mos si krijohet kjo. Poshtë nëse disa prej juve jeni në Instagram, dëshironi të postoni fotografitë tuaja apo gjëra të tilla nga Instagrami drejt për drejt në website, atëherë vetëm session ID e shkruani te Instagramit. Nëse nuk dini se si ta merrni këtë, nuk është problem, e koha tutorialin this tutorial on how to get get it. Edhe mundeni domoshta me shique se si bëhet kjo. Un kam shkuar edhe në YouTube API key, mundesh me marr YouTube API key, çka do thotë kjo se
Unë mund na falni, mi shtuaj fjalitë, mi zgjidh fjalitë. Për shembull, zgjidhi si të fitojmë para online, gjuhën shqipe, dhe çfarë bën? Shkon në YouTube drejt për drejt e merr komplet videon edhe i shton në websajtin tuaj në atë fjalitë që ju keni zgjedhur. Për shembull, si të fitojmë para online. E gjitha videot që janë sa përket si të fitojmë para online, i zgjedh atu edhe do të shpjegoj më vonë si mund të bëni. Poshtë post YouTube se keni edhe Vimeo, e keni iTunes edhe si që shenit dhe më thonë edhe templates e theme tjera të ndryshme që mundesh me bo. Poshtë të distrishoni content drejt për drejt prej Facebookut të ndonjë page që ju keni, atë në mundin drejt për drejt me përdojrë edhe këtë, edhe pas të keni Twitter, Walmart, e gjitha CJ, Microsoft Translate Settings and so on, dhe më thonë ki jashtë zakonisht si që shenit dhe në fund. Okay. Pasi që kemi kryu këtu, vetëm shkojmë klikojmë New Campaign, dhe më thonë kjo këto New Campaign, edhe e mërën këtë kampanjë si pas dëshirës tuane. Për shamëll, duhet bëj funny, diçka, këtë rastën për zgjidhë në gjuhën angleze, a mundi me zgjidhë në gjuhë shqipe, diçka, po, që farë do gjuhë të botës mundi me zgjidhë. Por unë, nëse e zgjidhni domethënë gjuhë tjera se në Shqip, ju mundi komplet artikull ndryshëm të ndonjë website tjetër, për shkak me kopju edhe shtuën drejt për drejt në website tuaj. Po ashtu nëse dëshironi të japni kredit aty, ne kur them kredit në atë aspektin, në fund të çdo postimi me lënë linkun se ku është marrë ai artikull, mundeni, nëse ju mundeni edhe me shlyqë që mos shfoqet fora edhe ajo. Gjithta mundi me bëj për shkak me këtë. Tani, nëse shkojmë në këtë drop down menu, e shohim domethënë si shihni, e kemi këtë listën që e patëm këtu në setting, duke fillu nga as in articles, feeds, këtë që do të përdorim në njerë zakonisht, e keni Clickbank, YouTube e tjera. Nëse shkojmë YouTube, i koksisuj, për shemëll, unë shkoj si të fitojmë para. Edhe si që shini do unë kemë keywords, dhe vetëm shtojmë si të fitojmë, kemi keywords në kësi mënyre. Edhe shton, do më thonë, fjali tjera, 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 gjitha kështu, edhe kjo që do të bëj, shkon në rotacion, her shkon në këtë fjalin, her shkon në fjalin e dytë, edhe merë veto edhe ish fut veto drejt për drejt në websajtin, si kur tishin live në websajtin të uj. Pastaj, mundin edhe me përdurë si SEO këtë, apo Search Engine Optimization, ku për shkak set keywords as tags, mundesh gjitha këtu keyword e YouTube-es më shfosë si kur tags poshtë, që të ndimoj dhe me thonë motorët kërkus, t'ju të regoj se ai postimi juaj për çfarë bëhet fjalë gjëra të tjera që ti indeksohet do të thonë motorët kërkues më mirë se po të ishte pa tu do të thonë pa këtu keyword. Pastaj keni edhe disa mundësi tjera. Unë disa prej tyre nuk e selektoj për shkak se nuk kam vërejtë do të thonë që janë të dobishme, për shembull rotate keywords, këtë kemi nevojë sepse i bëjmë këtu në rotacion edhe çfarë do bëj për këtë tutorial, domthonë do shkoj funny edhe do bëj videos kësi mënyre edhe funny videos edhe here on YouTube 2021, do shtaj do zgjedhë këtë. Pastaj ja mund të post ID, s'kem nevoj post from specific YouTube channel. Nëse ki për shembull YouTube channel tuaj, në vetëm selekton këtë channel ID edhe i merr vetëm prej channelit juaj. Nëse ju dëshiron video në çdo YouTube në mënyrë gjenerale, atëherë do mund të deselekton këtë. Kemi relevance, kemi me dot, me titull, me gjitha, domethënë me rating, që nëse qillash me votume, qillash me shikume, mundesh domone me zgjidh çfarë lloj vede po ke dëshirë, jo do si do çfarë do vete domone shfoqen. YouTube kategoria dëshiron me zgjidh një kategori që mënyrë automatike me ta kriju kjo një kategori tuaj. Për shembull, nëse keni funny, mundoni me gjithë këtu. Nëse nuk, për shembull, komedi ndoshta ju përshtotet funny. Funny është diçka e kënaqshme, që kënaqet, janë video komedika apo diçka ngjashme, edhe mundesh me zgjidh edhe kët. Keni edhe video license, kemi nevojë e keni Creative Commons apo standard, nuk kemi nevojë njërë për tyne sepse nuk ka problem të shfoqni në video të uje në website-in, video tape apo dhe një epizoda movie se këto, të mund kish gjerë se kërë shumë, kjo është e rëndësishme shumë. Tash, me këtë mundi me zgjidh edhe masin, për shumë nëse një YouTube është 750 masia e videos me 475, të mund 750 të zonë gjërësi, edhe 475
80 apo 90 gjënsi, atëherë çfarë do ju mund bëni? Gjatësi, më falni, gjërsi edhe gjatësi. Atëherë çfarë ju do bëni? Nëse dëshironi ju mundeni në boss template-s që ju keni, e shoqëroni template-n, e shoqëroni domethënë se sa hapësir koha e template, nëse klikojmë njërin prej këtyre linkeve, e shofëm domethënë se kemi hapësir këtu, më mërmendja më shumë se 750 gjërsi edhe gjatësi mundi me bëhe ta zëmë me 550. Kështu që do zgjedhim këtë 750 me 550. Okej, okay, zgjedhim edhe so. Fetch full description në YouTube, e zgjedh merr, do të thon complete description në YouTube post videos, okej. Okay. At post with original time, nëse dëshiron mundet me shfoq videon tuaj sikur të ishte publikuar në kohën që personi ka publikuar në YouTube, do të thon datën e shkruan mënyrë automatike kjo WordPressi në datën që është publikuar videoja, që mos duket që posa u publikuar në websajtin tuaj tani apo e morr prej dikujt, po të shfoqet që kjo është publikuar domthonjë që niku e gjatë. Post live videos, nëse dëshironi live videos mundesh me postue. Kjo nuk do të zgjidhi, post YouTube success tags, po do e përdorim. Set the channel author as the WordPress post author. E zgjidhëm edhe këtë. Auto hyperlink URLs and description. S'kem nevoj. Auto play the video. Mënyrë automatike të luaj, dhe me thonë, videon. Po sa dikush të klikoj linkon, videoja të filloj të luaj me njëherë. Nëse zhëshon e selekton, nëse ju diselekton. Disable YouTube logo. Munësh, nëse dëshiron, mos më shfoq YouTube logo fore. Limited suggestion video end of the video. Limitua, ke mujt me vrejt kur një video kryet gjithmonë YouTube shfoq suggested video që ata me shëqu diska tjetër, për di limitua këtë. Qëllimi është që nëse ke instalu reklama, ti dëshiron që persona tjeta klikojnë linkun më tepër shemën website, që sa ma shumë page views që ki aq më shumë edhe fiton. Pra diso që e kuptujnë si qa po flas, e kuptujnë edhe mënyrën pse po e thëm këtë. Post YouTube comments as comments, i poston gjitha komentet i merr prej YouTube dhe poston drejt për drejt në websajtin tuaj sikur të ishin live që dikush ka bë komentuaj në website. Dhe enable caption you. E këtu është e mënyra që flas më parë. Nëse dëshironi të lini link dikujt, mundi kët këtu me ndryshu sipas dëshirës tuaj. Për shembull source i bie prej nga ka ordh ai postim. Prandaj edhe quhet source, por nëse dëshironi ju, i lëni vetëm source apo mundi me shku diçka tjetër. Për shembull, taken by apo posted by apo diçka ngjashme, apo postuan nga gjuhën shqipe, çfarë do mundsh me shkruati këtu. Por nëse nuk dëshironi të shfoqni link hiç kasht morra ajo video, që mos shkruaj vizitorit jashtë websajtit tuaj, atëherë ç'a bëni? E shlyeni kret këtë opsion edhe vetëm e lejoni shfoqet vid underline player edhe këtu do të thon kodi. Pastaj a dëshirojmë që këtu për momentin është post autori që kam kriju domthon websajtin edhe kam shkruar si autor, këtë mund ta gjeni domthon user edhe profile edhe gjeni domthon mundi me ndryshu këtë sipas dëshirës ju. Shkruajmë këtu në ato i lo sepse nuk janë shumë të rëndësishme këtu. Set first image as future image, kem dëshirë që imagjin e porte ta shfosh dhe me thonë si future image. Për shamë nëse klikujem këtu, atër e shufëm që kemi future image. Këtu quen future image që shfoshen në foshen e por. Strip first image from content after, kem dëshirë që në kur klikujem postem mos më shfosh dy imagje, po shfoshe vetëm një, pra edhe strip i bjen ta largoj, ta mbylla, ta largon, ta hjek fore. Don't save the image to my server, I will you, kem nevoj me save, set image as text, check image with, s'kem nevoj, do not validate content, ok, download e këtu, kem nevoj këta përdurëm, sepse dojmë downloadojmë në server, pastaj duhet gjithëm kategorin, kjo është jarëzë kënë shumë rësishme, pra ndaj duhet shkujmë me funny, apo shqojmë nëncërcimet e music, family relationship, maybe do shkojmë këtë, food games, health, marketing, ose do e bëja dhe other, sport, travel, videos.
Ok, të shkrim videos, mirë. Kjo është gjitha kategorinë. Skip post shorten and specific case. Kjo është e rëndësishme edhe kjo. Post only post the articles if content contains one or more specific words. Skip nevoj. Skip the post if it contains one or more of these words. Skip nevoj. Kjo kemi nevoj të selektuim, sepse thot mos se posto një postim që është në databazën tunë. Domthonë se ai postim veç është kriju në website, mos ta ripostoj për dyti. Pra mos të bëjmë duplo postime, po ta kemi vetëm një. Prandaj në momentin që sheh që njëti titull është i publikuar, në mënyrë automatike mund duhet të gjej diçka tjetër që nuk është publikuar me atë titull. Replace specific words, kemi nevojë edhe këtu. Kjo është edhe kjo links është e rëndësishme. Ship original links from hyperlinks, kemi nevojë. E këtë gjitha ato linket që janë që shkojnë në website-e ndryshme, kjo mënyrë automatike i largon, i hjek nga tu edhe nuk shfoqet ndonjë link. Siç e keni vrejtë, domon poshtë videos kur shqeni video në YouTube, gjithmonë ka linke ndryshme ato poshtë, edhe ato janë për mi dërgu website-e ndryshme, ti çfarë bën është, ja merr videon, ja merr përshkrimin, po nuk i lën linken në website-in tënd që shkojnë domethënë të largohen nga website-i juaj dikon tjetër. Okej. Add tags, okay, when a post from your site gets shared on Facebook, original site link will appear instead of your site. Okay, that's fine. Never post same link, kemë nevoj, don't add links out of comments. Okay, edhe këtu s'kemë nevoj. Ta shë shkujmë krohën e djohët para që më publikue, kjo është e kampojnë një por, njëherë kryon kampojnë edhe nuk ke nevoj më më kryu asë njëherë. Shkujmë kështu. Thot, a dëshirën pas so minutav, urve apo ditve? Ne duhet zgjedhim me dit, edhe do e bëjmë, apo urve, fani, do e bëjmë zdo 13 urë me postua. Edhe vesh klikon ku do dikon, atër mënyrë automatikë kështë foqe. Tani, shkujmë me publish, edhe kryujmë kamponin e por. Tani kamponin kemi kryua, edhe mune me testu dhe më në këtë. Nuk e kam përdur me RSS feeds, që është shumë rëndësishme. RSS feed është nëse të shonën të keni website shqip apo në gjuhë tjera, mundi me përdurat. Po për moment e përdura me YouTube që mi tërgu dhe më nëse si bëjmë vetët. Ok, shkujmë e bëjmë play vetëm një here, që do thot veç me testu e njëherë për i here, se kjo mënyrë automatike tash është kriju, edhe nëse shkujmë e shqyqujmë postime se që ka postu e si që po dëmë mrena 2 sekunda e murë postime me njëherë, shkujmë e shqyqujmë, gjejmë dhe me thonë video kësisuj, edhe pastaj e gjejmë edhe vetën. Reklama shfoqë mënyrë automatike dhe mëmë bashkë të që shqyqë kënë stajlu në website, kur klikujmë dhe me thonë në video, edhe gjejmë dhe me thonë videot. E si që shini domon login e YouTube-s i ka largue, kret, komplet i ka largue. Edhe shqyqoni linket pusht, asë një link nuk gjinë dhe përpost email adresës që kjo personi ka shku. Jashtë email adresës, zdo link tjetër mënyrë automatike si që thashme por plugini e ka largue. Por e ka bo dhe me thonë përshkrymin, e ka morë me përshkrymin me gjitha edhe ka shtu drejt website. Po ashtu komendet, shqyqoni komendet. Shqyqoni komentet, mënyrë automatike i ka morë prej YouTube edhe i ka pëllëdu. Pro nëse keni dëshirë të keni një video website, apo një, vetëm një kategori specifikune për video, atër mundi me zgjedhë kështu. Dëshirë një video shqip, po edhe në video shqip pa problem me këtë blogin mundi me bo, mënyrë automatike gjithë shka kryuat. Ok, tash që e bëra kjo të ndohet të kryu një kampanjë të rej, pra nda shkujem një campaign, apo edhe mundesh me shkujet këtu një campaign, një, nuk është problem. Tani në mënyrë që ta përdurëm video site me video në YouTube, na kemi e përdurë për RSS feeds. Pra ndaj do shkujmë prap me fani diçka, po në këtë ras do zgjidhim feeds. F-E-E-D-S. Oshtë jashtë një shumë e rëndësishme. Tani, si duve përrujmë? Si që kam vrejtë në Firefox për momentin, për shkak që kam bo dhe update, e shash që këtu feeds nuk shfoqe mënyrë tregu si duhet, po e kam vrejtë që në Chrome dhe më hon përdurët kjo. Qa e bëjmë ne? Ne kërkujmë për funny edhe shkujmë blogs. Kemi dhe më thonë blogë e jashtë zakonje shumë të mëdoja dhe qëfar do të bëjmë tani, ne do vizituim njërën për këtyne blogve. Shkujmë kështu. Kemi një prej tyre. Pastaj kemi edhe këtu. Edhe duja morim këtu në feeds. Edhe pasi që ti morëm në feeds,
Edhe do t'i spjegoj nëse se mi mor Fields, do shkoj ky plugini në secilin pikë ty në websajteve, herë në njërën, herë një tjetërën, herë një tjetërën, dhe me thonë merë e në shkon, si që ne kemi komanduar, edhe i merë postimet e këtyne edhe i kalon drejt për drejt në websajtin tuaj. Okej, okay, mjafto mendoj që kjo, që do të bëjmë tash pa çdo pikë kom që është, vetëm e bën RSS, në momentin që nuk e ko apo diçka, apo më fani, po e bëj feeds, po e shqeqoj, disa website e munden edhe mëse post ato, po nuk është problemi, shqequjem dhe me thonë e ko dhe butonin e RSS feeds, nëse nuk e ko, shqequjem këtë push, nuk e ko, nuk është problem, mundi me shku në website-in e dytë. Okej, okay, kemi disa këtu, vetëm do bëjmë RSS. Dhe me thonë kjo është, ja se si shfoqet kjo. Tash, kre që nga duhet ne, e kalujmë RSS feed linkun këtu. Shkujmë e morim një link tjetër. Të shkujmë disa me fotografi që janë, ato kam dëshirë që ti marë. Okay, fani edhe pas vizës ty se gjithmonë mundesh me bë RSS nëse e bie, atëherë në rregull, fantastike, ja se si kjo për shembull. Kemi këtë edhe këtë po e mbyllim tani se sepse kemi bon space edhe e shton linkun e dytë. Shkojmë tash edhe të kjo RSS apo RSS. Edhe këtë e kemi, siç e shihni domethënë në këtë mënyrë. Ka shë nevojitet, ne vetëm kalujmë linket, qëllimi është që sa ma shumë website me morë kjo është dhe me mirë, mundër me shqequ koncent nësë ju pëlqen, për shamu si kështu, okej, okay, kjo website ma nuk më pëlqen, shkoj e gjeni një website krej tjetër, krej të shqeqoj dhe me thonë, a ko koncent mirë, nëse ko, atër e krej që farë bëjë, është RSS, edhe morëm. Tani, vetëm përsa përket demonstrimit, une do shkoj edhe, do më duhen ata krijoj këtë kampon. Klikojmë në Rotate Feed, që do thot që shkon në linkun e parë këtu, e merë një postim, pas taj shkon në linkun e dytë, e merë një postim, pas shkon në tretën, të kotetën, pas taj kthejet prapë të porin, dytën, tretën, kotetën, e kështu me rodhë, vazhësisht në sëur të e kë komandu këtë plugini me postue. Nuk është të komandu në që ta mbingar kosh serverin, për shumë duke im postue pas do gjysëm ure apo një ure, veç kish sa ma shumë kontent, më mirë është për shumë pas minimum 9 orë, 10, 11, 13, 15, edhe kur të kryon kampojnë ma tepër, se me këto mush mi kryu kampojnë pa limit dhe mon, së dushti. Pasi që kemi zgjedhë atë, atëre, këtu s'kem që zgjedhën në diska tjetër, atë post with original time, kemi të shirë me urë caktume, apo me kohën që është postuaj postim me shfoqë edhe në website-in tonë, po ju me shfoqë për shkak se që është me datën 17/6, po më shfoqën kohën që kjo postimi domethënë është krijuar. S'kem nevojë me kriju një kategori tjetër sepse ne do të zgjidhim kategorinë tonë që posa ne kemi krijuar website. Set meta tags tags kem nevojë skip post with no content, domethënë nëse nuk ka artikull, ko kanë herë veç një fotografi, po s'ka artikull, ne dëshirojmë ta mos ta merr atë postim, po ti merr vetëm postimet që janë me artikull plot. Skip post without image, nëse s'ka fotografi, ai postim ne dëshirojmë ta lëmë websajtin për shembull këtu pa asnjë fotografi. Dëshirojmë ta bëjmë me fotografi që shfoqet edhe të jetë më atraktive për dorës që më vizituat. Okej, okay, kemi disa tjera, s'kemi nevoj se cilin për tyne. Këtu është nuk do i dhëm link kredit këtyne persona, prapë si që thash, mundi me dhëm kredit nëse të shërëni. Pas ta e shkuj me posht. Setting this post to spending guest, s'kemi nevoj. Strip image from content after setting fuser image. Këtë rast, s'ko nevoj, përshkak që është me RSS feeds. Edhe download, shkojmë këtu, download, ok. Nëse dëshironi shqip ku kem këtu, dhe më thonë, në këtë pjesën, për shamës shkojmë kështu. Lojme shqip, blogs, po më ndonë akse mënyre, edhe du i gjithë disa prej website-ve për shamën, kësisuj. Okej, okay, tash qa du të vjen një të mënyrë dhe më thonë ku është kjo kështu, mundi me shku me homepage se në kësi mënyre, edhe në fund fore gjithë mund dhe më thonë shtyp një RSS feeds,
nëse nuk bota ato e kanë feeds dhe me thonë atje. Ok, blogs. Shkujme edhe këtë këtu. Qekuj kje edhe RSS feeds, jakuj kje edhe mon këtu, nga një are kje edhe këtu feeds shfoqne, shumica aty në shfoqen, nëse ju nuk është problem, kine edhe tjera website, jashtë dhe shumë website tjera që mundi me marrë lojme informacione, për shumë lojme shqip. Kemi jashtë zakonisht shumë. Unë veç për ju të regoj dhe me unë se si botë që ju me ditë, shumë në këtë razë vetëm shkoj një RSS edhe kjo shfoqje, ja ku keni feeds, mënyrë automatike gjitha lojme dhe informacionet për këti website dhe me unë i merë drep e drejt, edhe mundi me zgjedhë kategori, qësh është kategoria ato, ta kryon ty kategorinë e gjëra tjera. Por kjo është vetëm një demonstrim që me tregu dhe me unë se si kryet kjo proces. Pastaj ne duhet zgjidhëm kategorinë. Do bëjmë other këtë këtu, tjera, keywords tags, kemi nevojë set words as tags, mund ta bëjmë këtë. Këtu e vetëm me lejum si që është. Never post the same link again. Don't add links to other for other comments. Don't add links for others to comment. Ok, s'kemi nevoj, open links, copy the source, jo. Ok, këtë e kemi kry. Qa ko nevoj, pas disa orve, po e bëjnë këtë rast pas 12 orve. Shkojmë publish, edhe shqyqujmë se si do publikoj tash artikull me RSS feeds. Klikojmë në, ok, run campaign. Tani është duhe morë artikull në drepe drejt prej sources apo RSS feeds që ne kemi kriju, apo websajteve ndryshme, si që shenë posa e murë këtë, nëse shqyqujmë dhe më në këto në përgjësisë, qëfar ka morë, këtu kemi reklama tona, që shfoqen, ka morë shemot një fotografi, titullin, shfoqet reklama jonë, pasta e kije ja për shkrymin kërë ka morë, pasta e kije fotografin e dytë, tretën, katërtën fotografi, dhe më honë pesten, gjashten, e kështu me rodhë, dhe më honë e ki fotografi derë, na në fund, i merë gjitha, edhe e kryon një postim. Pro tash, derë sa onë të ndaloj këtë, kjo du të merë non stop, pas do 12 ure, 12 ureve, shko në linkun e dytë, e merë një postim, pas taj 12 ureve, shko në linkun e tretë, e merë një postim, e kështu me rodhë, dhe më thonë, fillon të publikoj. Ta shkojmë all campaigns. Dhe shlyj këtë. Këtu janë ato campaigns që kemi për momente kemi kryuë. Kërojnë e idiot ju të regonë, dhe me thonë, kemi mundësh me bo dhe campaigns so postime me postu. Nëse bëm për shamëll ta zem 100 postime, si të mëri numër e caktum 100, ajo campaign ndryshon mënyrë automatikë dhe më pauzot, gjithë mund të mundësh me shku me editu, duke shku në edit, edhe me ndryshuat numër se pas dëshirës tuaj. Por mund është me limitu so postime gjithsej dëmohon në atë kategori e gjera tjera. Dere më, për moment të regon që dy postime jenë bo out of apo nga tu që jenë prej 2000-ve që kam zgjellone, apo nëse 6 postime prej tjerave dëmohon që jenë pas në që në pas 2434 shtu me rol. Edhe këtu janë ato kampanjat që unë kam krijuar, 1 2 3 4 5 6 7 8 kampanja për momentin kam krijuar. Gjithmonë nëse dëshiron, mundesh me duplicate, me duplikuar nëse don, edhe ndryshon diçka sipas dëshire, editon ti. Apo mundesh trash të mëhon me shlyu fore, me editue e gjëra tjera, apo nëse dëshiron mi largu të gjitha mush mi largu aksesoj. Nëse nuk dëshiron mi fshi këto kampanje fore, po vetë dëshiron me pauzu këtë pluginin që mos më zhvilluaj, e kje opcionit dhe me thonë me shku në plugins, edhe kur shku në plugins në momentin që e gjenë këtë WA automatic plugin, vetëm bëjë deactivate, që e deaktivizon për mos me, për me postu e fore, në momentin që dëshiron që më këthyje prap, atër vetëm activate, e aktivizon edhe fillon prap dhe mo me postime në atë mënyrën që te ke leju. Kjo është ai procesin përgjësi i kësoj, nuk është dhe më honë i fështirë, në se cilin, në varsish prej cilit rjetë social dëshërën të postosh në website, mundesh me lidhë për mes këti plugini, edhe kjo, kjo i kryn një punë dhe me thonë si kur tishtë i dikush ato. Pra,
shumë herë me postue, me bo postime vetë, është një merr një kujer zakon shumë të madhe, duhet me kohën të caktuar, gjëra tjera, ndërsa ti shembull mundesh me kry një punë kudo diçka tjetër, edhe me aktivizu pluginin që pa qenë të forën shpi, ky poston në website tonin, sikur ju të ishe, dhe me thonë, në shpi duke postu vetë në mënyrë manuale. Pra, kënë dihman si kur të ishte një person tjetër me postu në ku që ti dëshiran. Por gjeshtë kënë shumë i mirë edhe mundi më morë foljas në mënyrën dhe mëhonë si në fillim si që të rëgoja juve. Falimderi shumë që shikut këtë video, lutën bëjnë në subscribe, kemi edhe video tjera në vazhdim. Falimderit.